Një projekt me vlerë 3.4 milion dollar po bën të mundë rehabilitimin e kanaleve vaditëse në rrethin e Lushnjës. Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi kërkoi që investimi të përfundojë në kohë, në mënyrë që fermerët e asaj zone të kenë ujë për të vaditur tokat gjatë verës. Ka kaluar 5 muaj nga kontrata, nga lidhja e kontratës dhe janë kryer vetëm 17% e punimeve. I kam thënë edhe supervizorit, edhe firmës që të bëjë një kalendar tjetër punimesh në mënyrë që të alokojmë forcat, pajisjet, mjetet. Kjo është shumë rëndësishme, është një mesazh i qartë dhe po ja u them këtu që si ministër në gjithë autoritetin tim nuk do toleroj asnjë vones në këtë pikë. Rehabilitimi i kanaleve vaditëse në këtë zonë ka nisur që në tetor të vitit të kaluar dhe punimet pritet të përfundojnë brenda 8 muajve nga nënshkrimi i kontratës. Ndërkohë që Ministria e Bujqësisë do të vijojë me investimet në skemat e ujitjes në të gjithë Shqipërinë, në mënyrë që fermerëve t'i lehtësohet sa më shumë puna.